Zbardhen detaje të tjera në lidhje me shoqërimin në polici të gazetarit Henri Çili, mësohet se Çili është pjesë e një grupi të madh të arrestuarish dhe që akuzohen për ndërhyrje në proceset gjyqësore për lirimin e një personi nga Lazarati. Gazetari ynë Besar Bajraktari ndodhet në drejtorinë e policisë Tiranë dhe ka mësuar të tjera detaje. Besar, të përshëndes. Çfarë detaje është të reja kemi në lidhje me këtë ngjarje? Hetimet për zbulimin e këtij grupi të cilët dyshohen për ndikim të paligjshëm tek gjyqtarët për lirimin e një personi të dënuar nga Lazarati, bëhet fjalë konkretisht për shtrirjen e Albion Alito, i cili është dënuar me burim të përjetshëm për zhvatjen e efektivit Reneas gjatë operacionit të Lazaratit, pra efektivit Ibrahim Basha. Në fakt, hetimet kanë nisur që në 7 orë të vitit të shkuar për të finalizuar gjatë ditës së sotme. Kontrollet e policisë kanë zhvilluar që ditën e djeshme, konkretisht gjatë orëve të vona të natës në kryeqytet, ku janë kontrolluar banesat e gazetarit dhe botuesit Henri Çili, por dhe ambientet e universitetit të tij privat, për të bërë të mundë lokalizimin e tij dhe më pas komunikimin e urdhër arrestit. Pas shoqërimit të tij në polici së bashku me avokatin e tij, ata janë transferuar në drejtorinë e policisë së Gjirokastrës, sa për llogaritë të kësaj drejtorie, pasi hetimi ka nisur nga ana e prokurorisë së Gjirokastrës. Së bashku me Çilin dhe avokatin e tij janë arrestuar edhe personat e tjerë, ndërkohë janë shoqëruar mbi 40 personat e tjerë në kuadër të këtij operacioni të personat të dyshuar që kanë lidhje me ngjarjen, por dhe personat që kanë patur dieni për këtë vepër penale. Në fakt, operacioni është kryer edhe në zonën e Lazaratit që prej orëve të parë të mëngjesit, ku gjatë vitës së sotme ka patur dhe arrestimin e një shtetasi, të cilët janë sekuestruar armë zjarri, të cilat i mbante pa leje. Në fakt, është bazuar dhe disa prej dokumenteve dhe materialeve të disponuara nga ana e prokurorisë së Gjirokastrës, bëhet me dije që ka dyshime se Henri Çili ka përfituar toka dhe para në këmbim të lirimit të praktikisht shtetasi, të cili ndodhet në burgim të përjetshëm, i cili është komunikuar nga ana e gjykatës së krimit për rënë akuzatën e efektivit. Këto janë të dhënat e para deri në këtë moment, ndërkohë ende nuk ka një reagim zyrtar nga ana e policisë së Gjirokastrës, policisë së qytetit apo policisë së shtetit, pasi nga brunjët mësoj që operacioni të vion dhe në këto momente në Gjirokastrës, si të bëhet shoqërimet e pyetja e disa personave të tjerë për të bërë të mundur zbulimin e detajeve të tjera dhe personave të tjerë të përfshirë në këtë veprim kriminale. E qartë, Besar, të falenderoj për këtë raportim, sigurisht do të kemi përditësim të kësaj ngjarje.